Përshëndetje gjithëve. Faleminderit gjithë bashkë qytetarëve shqiptar që kanë ardhur me na mbështet sot në protestën tonë për mbrojtjen e pronës tonë. Ne jena vetëm të mbrojt pronën tonë. Dhuna është ushtru nga kompania Breçani Security, është dhunu një fëmijë joni. Ja u kena thonë edhe ma përpara, jena zonë kanunore, përderisa shteti nuk ndërhyn, na linë nevoja neve me ba drejtësi për pa drejtësi që ashtu na u ba. Ai që ka gjujt djalin ton, na ka ardhë ne të komisariati me qëteti shoqërum, ndërkohë që djali jon i gjujtu ka shku me fugon policiet në komisariat, është majti shoqërum 5 orë. Kështu që kjo është një padrejtësi shumë e madhe. Kam një thirrje për ministrin e ri të brendshëm. Besfort. Mos e tradhto atë djalin e ri që u kthy nga Oxfordi me parimin për të bërë Shqipërinë. Sot e ke në dorë me tërheq policinë e shtetit nga rrjolli dhe me lanë drejtësinë me fol. Policia e shtetit nuk paguhet për me mbrojt punëtorët e Bashkim Ulës. Policia e shtetit nuk është roje private me rujt resortet e Bashkim Ulës, në kundërshtim absolut me ligjin në pronën e vjellën të qytetarëve të Baks Rrjollit. Protestat do vazhdojnë? Protestat do vazhdojnë, ne do vazhdojmë protestën tonë, rezistencën tonë çdo ditë deri kur të drejtat të dalin në dritë. Atëherë, për sa i përket qeverisë, duhet të kisha bërë një thirrje. Urgjentisht të vinë në fshatin Baksërrjoll dhe të sqarojnë situatën dhe të nxjerrin të vërtetën se cili është pronari dhe cilit i takon e pronësia. Nëse qeveria vjen këtu dhe drejtësia shprehet mbi pozicionin e pronës se cilit i përket prona, ne do të dorëzohemi dhe do t'i themi na fal zotëri që të kena met në qafë. Përndryshe, do të ketë luftë dhe vetëm luftë deri në fund. Tu nuk ka tjetër veç liri a vdekje. Shumë faleminderit për ata njerëzit që kanë ardhur nga gjithë Republika e Shqipërisë, nga Vlora, nga Tropoja, nga Kosova, nga Dukagjini, të gjithë trojet e Shqipërisë i falenderoj përzemërsisht dhe nuk di se si t'i falenderoj me fjalën më të gëzueshme dhe më të mirë që ata meritojnë. Faleminderit. Forza Hajdutët! Forza Hajdutët! Forza Hajdutët! Jemi me këto Jemi! Përjashta! Përjashta kriminal! Merë ka beni qisha motën. Merë ka beni qisha. Qisha motën. Për qisha kërë. Qisha. Qisha kërë. Qisha kërë. Nuk ka punë kush me këta! Tregoni ju. Poshtë, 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 poshtë. Gjuli me gurë. Mos me gjujt kush me gurë. Mos gjujt kush me gurë. Ma gurë me gurë. Bani kurdan ju vetë, bani kurdan ju, bani kurdan. Bani kurdan, bani kurdan ju vetë. Ja, ja, o, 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 nët, o, nët. O, se kam makinën, o! O, se kam makinën të më, o! Bani kurdan, o, bani, on, bani kurdan, bani kurdan i do, bani kurdan. Bani kurdan. Bani kurdan i do, o! Bani kurdan i do bashkë, bani kurdan tonë.